Enderuar dëgjuesë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mirëse ardhë në emisionin tonë në nëpritën e iftarit drejtë së drejti duke realizuar në Radio Televizion Ahireti. Enderuar shikuesë dhe dëgjuesë të Radio Televizion Ahireti, ashtu se që jeni njoftuar sonte, kemi të ftuar hoxhën e nderuar nga Kosova, nga komuna e Kosovës, është hoxhë Saad Elmendi. E lutë Allahun azhogje që Allah të pandëron hoxhën e nderuar, që ka pranuar fesën në fesën tonë në Radio Televizion Ahireti. Atër të nderuar dëgjues dhe shikues të Radio Televizion Ahireti, atëherë presim deri sa hoxha të pyqet në mision dhe do të edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriqoj, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kebira, wal hamdu lillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا أذنون يكرنون زار أذمان كرجال بران ذبين بين كركان دار ja Allah të madhëror. Edhe qjeli kur gjemon, dhe rufeja kur veton, edhe shiju kur pikon, ja Allah të madhëror. Allahu Akbar kebira, walhamdu lillahi kathira, وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا edhe peshit sa lojan, sa kandet e oqean, dhe insekte me milion, ja Allah të madhërojn. Ty qdo gjën shpre madhërim, përveç sa njerëzët sa gjir, shumë prej tyre jo nuk di, dhe zojti ja rahim. Allahu Akbar kebira, walhamdu lillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kebira, walhamdu lillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kebira, walhamdu lillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Nderuar dëgjues dhe televizionistë të Radio Televizion të Ahireti, atëre dhe të mësau ka hyrë hoqë në emision dhe përshëndesëm me përshëndet në islame. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allo ju ndërruf të gjëndëruar që keni pranuar ftesën që t'jeni këtu në mbritën e iftarit çdo vit dhe organizohet këtu Ju falenderoj edhe juve vlla i dashur Muhammed, ju falenderoj përzemërsisht për ftesën që na keni bërë, që edhe ne të jemi pjesë e misionit tuaj. Dihem jashtëzakonisht i privilegjuar të jem së bashku me juve në këtë moment të para iftarit. Atëherë të ndëruar dëgjues dhe shikues të ndëruar, hoxha jonë është nga komuna e Fushë-Kosovës. Dhe ndihem krenar që e kemi këtë hoqë dhe dëmonë mjaftë na prekrash çdo aksion në këtu në Radio Televizion Majk Kreti. Atër të ndëruan dhe gjuës dhe shikus të dashur të Radio Televizion Majk Kreti. Atër dhe ndëgjojmë dhe legjiratën e hoqës e ndëruar e ka përgatitur mjaftë një të kemë e qëllume, ku pas pak dhe hoxha të ma shpegon të cila temën do t'jetë hoxha i ndërë. Mund nga me fillu ato? Po, inshallah, hoxha. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Falënderimi dhe lavdi kulmori ta kanë Zotit të Gjithësisë. Allahun e madhrojmë, Zotin e falenderojmë, vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona qofshin mbi pejgamberin tonë të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët në përgjithësi, atyre që ndjekën, e pasuan dhe do ta pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e llogarisë përfundimtare. Të dashur vëllezër e motra, ju përshëndesim me përshëndetjen pasore të Zotit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë të madhe Zot qofshin gjithmonë mbi ju. Edhe një herë shfrytëzoj rastin ta falenderoj vëllain ton Muhamedin, i cili na dha rastin që edhe këtë Ramazan të jemi së bashku me juve, duke nda me juve disa nga këshillat tona modeste, si të përfitojmë dhe si të shfrytëzojmë këtë muaj sa më mirë që të jetë mundur. Unë njëkohësisht të shfrytëzoj rastin të gjithve nëpërmjet kësaj platforme virtuale, t'ju uroj muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur Allahun që të na pranoj agjerimin, ibadetet tona që i bojmë gjatë këti muaj të bekuar, dhe të dalim për këti muaj faqebarë, të dalemi me mëkatet të falura dhe me moral të ngritur, insha Allah. Atëherë, po filloj me temën cilën neve kemi përzjedh. Kemi përzjedh temën që agjerimi ndikon pozitivisht në sjelljen dhe moralin e njerëzit, pra është zbukurim i moralit dhe i sjelljes së njerëzit. Allahu i lartësuar, Islamin e ka bërë fe të kompletuar. Andaj kjo fe ngërthen në vete tri gjëra kryesore, tri elemente kryesore. E para është besimi, imani, dhe e dyta është çështja e adhurimeve, dhe më pas vjen edhe çështja e moralit, etikës apo sjelljes së njerit. Pa dyshim se gjëja më e rëndësishme në fenë e Zotit është besimi, por edhe besimi nuk mund të ngrihet pa pasur dhe mbështetje në adhurimin dhe në moralin e vet individit dhe shoqërisë. Dhe nëse e shohim, këto gjëra janë të lidhura njëra me tjetrën. Pra, adhurimi, të gjitha adhurimet nëse i marrim, dhe të adhurimi vije rezultat i besimit, neve kur kemi besu që Allahu është një dhe kemi pranuar atë për Zot, neve kemi pranuar në të njëjtën kohë edhe të gjitha obligimet që ai na ka obliguar me to. E prej obligimeve,
adhurimeve që ai na ka obliguar me to është namazi. Namazi, nëse shohim të gjitha këto adhurime që Zoti Gjeleshanu i ka obliguar për neve, janë në të mirën tonë dhe ndikojnë në të njëjtën kohë që të ndikojnë në formimin e edukimit shpirtëror, moral dhe etik të individit, por edhe të shoqërisë në përgjithësi. Nëse i marrim një nga një, për shembull, adhurimi i namazit, Allahu thot Kur'an për namazin, inna salate tanha anil fahsha'i wal munkar. Me të vërtetë, namazi largon nga gjërat e këqija dhe të neveritura. Pra, namazi po e shohim se po ndikon, do duhet të ndikoj në sjelljen tonë, në moralin tonë, që neve të përmirësohemi dhe të jemi më të mirë, të jemi me virtyte të larta të moralit. Nëse marrim edhe zekatin, e pothuajse ka të njëjtin qëllim, ka thonë khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Allah thot, merr nga pasuria e tyre dhe dhët një pjesë të pasurisë që duhet ju jepet të varfërve. Për çfarë qëllimi bëhet kjo? Tutahhiruhum. Dhe dhët për shkak se ajo i pastron, wa tuzakkihim biha, edhe i dlerëson zemrat e tyre. Pra dhe zekati ndikon që çfarë të krijohet një dhëmshuri, të krijohet një solidaritet, të krijohet një pastërsi dhe një dëlirësi e zemrës, dhe kjo pra ndikon që neve të jemi më të mirë dhe me virtyte më të larta. Gjithashtu nëse marrim edhe haxhin, Allahu thot në Kur'an, El haxhu ashhurum ma'lumat, فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Thot, haxhi është obligim në muajt e caktuar të vitit, dhe thot, ai person të cilit i është bërë obligim haxhi, kur të shkon atje duhet t'i lërë gjërat e këqija, t'i lërë mëkatet dhe t'i lërë debatet e kota. Dhe pra është edhe adhurimi, këto janë, kuptohet, janë shtyllat e fesë, dhe kemi pra adhurimin e agjërimi muaj të bekuar të Ramazanit, për cilin neve do të ndalemi me gjërësisht të flasim për të. Edhe agjërimi pra e luan të njëjtin në rol, edhe agjërimi është ibadet, është fundament, është shtyllë e fesë, e cila ndikon që ta gdhendë personalitetin e njeriut, ta formoj dhe ta edukoj atë dhe ta pastroj atë në aspektin moral dhe shpirtëror. Agjërimi kanë ardhur pra shumë hadithe të cilat flasin për vlerën e agjërimit, por neve kemi përzgjedh njërin prej tyre për të treguar se si agjërimi ndikon në formimin e karakterit të njeriut, në moralin e tij, në etikën e tij, do të thotë se si e perfeksionon njeriun ky ibadet i urdhëruar nga Zoti Xhaleshan. Në hadithin të cilin na transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, Ebu Hurajra radhiyallahu anhu transmeton se i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë Zoti i lartësuar. Pra ky është një hadith kutsi ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton drejt për drejt nga Zoti se Allahu i lartësuar ka thënë: Kullu amali ibni Adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ka thon agjërimi, çdo punë, ka thon, të cilën e vepron njeriu është për të, për veten e tij. Përveç agjerimit, agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për ta. Thët, as-siyamu junne, agjerimi është mburoj. Fa idha kana jaumu sawmi ahadikum, fala yarfuthu wala yaskhab. Thët, kur ndonjëri për jush të jetë agjerushëm, të mos flas fjalë të pahishme dhe të mos të bërtasë. فَإِنْ سَابَهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي إِمْرُؤٌ صَائِمٌ. Thot, nëse dikush në kohën kur ky është agjërueshëm
e shon, e provokon, apo e ngacmon, leti thot, unë jëm agjerushëm. Pasaj thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi, walladhi nafsi, walladhi nafsu Muhammedin biyedih, le khalufu femmi saim, atjebu indallahi min rihil misk, pasha atë në dorën e të cilit e shpirti i Muhammedit. Aroma e gojës agjerusit është më e mirë dhe më e dashur tek Allahu se sa aroma e miskut, pej parfumërive më të larta. Dhe pastaj është edhe pjesa e fundit e hadithit ku thot lisaimi farhatan, farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbi. Agjerusi ka dy gëzime. Gëzimin e parë ka në momentin kur e qel iftarin e ti dhe gëzimin e dytë e ka në momentin kur do ta takon Zotin e ti. Pra, ky hadith të cilin e tham ne, tani do të mundohemi ta detajizojmë dhe të marrim mësime prej ti, ku ky hadith pra na tregon për na mëson neve edukatën, na mëson kulturën e komunikimit me të tjerët që neve kemi nevojë të domosdoshme ta kemi në jetën tonë, e sidomos neve si besimtar musliman. E para, pjesa e para hadithit i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam po na mëson duke thënë Allahu po thot kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana azzi bihi. Po thot çdo punë e birit të Ademit është për veten e tij, është për të, përveç agjerimit. Agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për të. Çfarë nën kupton kjo? Të gjitha ibadetet, namazin të cilin e përmendëm më herët, a nuk bëhet namazi për Zotin? Zekatin cilin e përmendëm më herët që është shtyllë dhe fundament i fesë, a nuk jepet për Allahun? Haxhin në të cilin shkojmë dhe vizitojmë, dhe dhe të qabën e bekuar, kjo vizit e cila nuk është e letë, ka mundime, është betej në vete, a nuk bëhet për Zotin? Gjithsesi se gjitha këto bëhen për Allahun. Atëherë, pse Allahu e veqoj vetëm agjerimin duke thonë se agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për ta? Të dashur vëllezër e motra, dietarët kanë përmend se sekreti pse Allahu xhalleshanuhu e ka veçuar agjerimin prej adhurimeve të tjera është pikërisht në atë se agjerimi është vepër diskrete, është vepër mes krijesës dhe krijuesit. Përderisa adhurime tjera si namazi, haxhi, zekati janë vepra publike. Pra ti kur e fal namazin të shohin të tjerët, ti kur jep zekatin shihesh nga të tjerët, kur shkon në haxh gjithashtu të shohin të tjerët. Ndërsa agjerimi është një vepër të cilën nëse ti nuk deklaron me gojën tënde se je agjerushëm, kush mund ta di se je i agjerushëm? Pra, për këtë arsye, agjerimi është Allahu xhallashanuhu e ka veçuar vetëm për shpërblimin, vetëm që ai të paguaj për të. Pse? Pra, nëse ndodhemi mbyllemi në katër muret e dhomës tonë dhe nëse kemi ushqimin para vetes, nëse kemi edhe televizionin para vetes apo mjetet e tjera të komunikimit, ushqimin ndalomi nga ushqimi për shkak edhe pse nuk na fshi askush, nuk e afrojmë dorën që të ngrojmë diçka apo të pijmë diçka duke ditë se Allahu na mbikëqyr. Gjithashtu edhe ndalomi edhe pse kemi televizionin para vetes, do të ndalomi që të mos shohim pamjet të cilat Allahu xhaleshanu ka ndaluar. Dhe gjitha kjo tregon se agjerimi e para gjë e cila na mëson, e cila është ky është kriteri kryesor për pranimin e veprave të mira, është sinqeriteti. Dhe agjerimi pra na mëson neve kun na mëson sinqeritetin. Ti bojmë veprat për hir të Allahut lartësuar. Dhe na mëson që ta kemi në bikëqyrje Zotin. Pra, nëse të gjitha kamerat e sigurisë,
kudo qofshin ato, nëse të gjitha ato mbyllen, kamera, po e thëmë kështu kushtimisht, vëzhgimi dhe kontroli Zotit është për neve dëhet i aktiv 24 orë. Dhe kjo pra në mësën që neve t'i bëjmë veprat vetëm për hir të Allahut. Pra na i të dëruar vëllezër e motra, përmendet nga dietarët duke i nxjerrë mësimet nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë ardhur në përfundim se janë tri vepra, tri lloj të veprave që vetëm Zoti xhaleshanuhu për to, vetëm Allahu shpërblen ekskluzivisht për to. Prej tyre e para është agjerimi. Dhe pra agjerimi përmendet edhe më herët, kanë ekzistuar mbretër, sënduës e tiranë të ndryshëm, të cilët kanë kërkuar nga njerëzit që vetë ata të adhurohen për Zotin. Por nuk përmendet në historinë e njerëzimit të jetë madhëruar dikush me agjerim pas Allahut të lartësuar. Nuk ka mundësi njeriu të rrijë pa ngrënë dhe papir për hir të ndonjë njeriu. Kto e bën vetëm për hir Zotit, për me fitu kënaqësinë e Zotit. Dhe kjo pra na mëson neve sinqeritetin. Për këtyn e veprat që kanë përmend dietarët kanë thonë është durimi, e cila gjithashtu sikur që do ta shpjegojmë, lidhet me ngusht, ka një lidhje të ngushtë me agjerimin. Pra Allah thot Kur'an inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab, me të vërtetë durimtarve u jepet shpërblim pa hesab, vetëm Allahu din sa paguam për durimin. Pejgamberi sallallahu alajhi gjithashtu na mësoi që të jemi të ndihmë dhe ta kemi parasysh gjithmonë që jemi të kontrolluar, që Allahu është ai i cili na monitoron, dhe edhe kur këtë tjerë nuk na shohin, na nuk bojmë veprat të cilat e idhrojnë Zotin, përshkak se e dim se nëse nuk nashojnë të tjerët, nashe Allahu i lartësuar. Pra, pasaj pjesa e dytë e hadithit, thët Allahu i lartësuar, fa in kane jaumu saumi ahadikum, fa la jerfuthu, wa la jeshab, dhe thët, kur ndo kush për jush të jetë agjerushëm, atëherë thët, as mos të flasë fjallë të pahishme, e as mos të bërtasë. Kjo që ka në mësën të dashur vëllezër dhe motra. Kjo në mësën neve edukatën. Agjeruesi pra do të duhet të di të jetë agjerimi ti të ndikon të pastroj edhe fjallorin e ti. Të mos fol as njëherë fjallë të pahishme. Fjallë cilat nuk duhet të jenë prezente në fjallorin e ti. Nuk duhet të përdorë fjalë të ndyta, nuk duhet të përdor fjalë të cilat dhët e lëndojnë tjetrin, por edhe njëtën ko të mos të bërtas, mos dikoj që të jetë i dhët të jetë i egrë me të tjeret, të jetë i ashpër me të tjeret, apo por t'ju fol atyre mirë dhe but, kjo është pej porosive të agjerimit që na mëson Allahu dhe i dërguri ti. Doktori me pacientin, si të ketë komunikim shqitësi me blersin, dhëtë si të gjej atë njërën e komunikimit në mënyrë që të arri të bind blersin që të blej produktin e ti. Pra kjo është një dhunti në vete dhe agjerimi, pra thamë, bohen shumë trajnime se si duhet të silemi, agjerimi është ajo e cila na mëson këtë vlerë të komunikimit, na jep këtë vlerë të komunikimit gratis. Për shkak se i dërguri Allah sallallahu alaihi wasallam na thot: "In sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imruun saim." Thot, nëse dikush në momentin kur ju jeni agjërueshëm të shon, të provokon apo të ngacmon, a duhet t'ja kthemi atij tjak në të njëjtën mënyrë, thot, le të thot agjerusi, inni imru unë sari. Unë jam njëri që agjeraj. Unë nuk bine në nivelin tënë. Sa do që ti më provokon, sa do që ti më ngasmon me fjalë, unë jam agjerushëm. Dhe unë nuk jam për atyre që dhe të flasë fjalë të pahishme,
dhe ta kthejnë në të njëjtën monedhë. Pra kjo është një vlerë e çmuar, një vlerë e cila na mëson agjerimi i muajit të bekuar të Ramazanit, na mëson pra kulturën e reagimit, se si të reagojmë nëse të tjerët na provokojnë, na shojnë apo na ofendojnë. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na mëson thotë: والذي نفس محمد بيده لخلوف فم صائم أطيب عند الله من ريح المسك. Ka thonë, pasha atë në dorën e të cilit është shpirti Muhammedit. Pra, pejgamberi po betohet pasha Allahun, se shpirti i së cilit prej neve është në dorën e Zotit, edhe shpirti pejgamberit sa ose në të njëtën kohë, thët aroma e gojës e agjerusit është më dashur tek Allahu se sa era e miskut. Çka nën kupton kjo? Kjo nën kupton, na jep një mesazh që mos merrmi shumë me formalitete. Pra, nëse zakonisht kur njëri agjeron, barku i tij, lukthi i tij jet i zbrazët. Dhe kjo ndikon që pastaj të dalë një erë e nevërshtme që mund të dalë nga barku i tij. Kjo për njerëzit mund të jetë një erë, një erë kundërmuese, një erë rand, por duke qenë se kjo vije si rezultat i adhurimit ndaj Zotit, këtë erë Allahu e don më shumë se sa miskun, për shkak se misku është pi parfumërive më të shtrejta dhe më të çmueshme. Prandaj kjo na mëson edhe të mos i gjykojmë gjërat në formalitet. Dikush mos ta shikojmë dikon se çka vesh, nështë dikush mund të jetë, mund të ketë rrobat e shkyra, dhe mund të jetë i varfër në veshje, por në zemër dhe në gjuhë shumë i pasur. Pra, është i ëmbël, është i afërt, është i butë, për deri sa në anën tjetër, ka të atil cilët veshjet i kanë shumë të mira, i kanë veshjet e shtrejta, është dhe shumë i kujdesshëm në pamjen e tij fizike, por në gjuhën e tij është shumë i ndyt. Apo është shumë i vrasht dhe i lëndon të tjerët me fjalët e tij. Pra ky hadith na mëson të mos jemi të mos i kushtojmë vetëm aspektit formal rëndësi, por t'i kushtojmë rëndësi edhe anës interne apo anës së brendshme që është në trupin dhe fizikun tonë. Të nderuar vëllezër dhe të nderuar motra. Pra agjerimi është një adhurim shumë dimensional. Agjërimi na zbukuron, sikur që tham, moralin dhe sjelljen dhe na e bën një karakter të fortë dot në personalitetin ton. Prej asoj që na mëson agjërimi është që të jemi të devotshëm. Pra edhe vet shkaku urësia pse Zoti ka bë obligim muajin e bekuar të Ramazanit, është pikërisht devotshmëria. Ka thonë, ja juhelladhina amanu, ja juhelladhina amanu, kutiba alejkumus siyamu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. O ju të cilët keni besuar, agjerimi i muajit të bekuar të Ramazanit është bërë obligim juve, sikur që ishte obligim edhe atyre që ishin para jush në mënyrë që të bëni të devotshëm. Pra, çka nën kupton devotshmëria? Devotshmëria, thon shumë shkurt, ka qenë Omer radiallahu anhu ai i cili po e pyet Ubej ibn Ka'bin radiallahu anhu, thot: "O Ubej, më trego çka është devotshmëria, më trego shkurtimisht." Dhe Ubej ibn Ka'bi radiallahu anhu po i thot Omerit, thot: "At ka ndodhur Omer me esë ndë një rrugë ku ka pas gjemba, ku ka pas ferra, ku ka pas gjama?" Thët po, thët që ke vepru ti në ato raste? Thët, ja i kam përvjel robat e mija dhe jam mundu që kama ime mos me shkel, kam qenë shumë i kujdeshëm, kam shiku ku po shkel kama ime, të mos shkel kama ime në gjemba, në thera, apo diçka të dëmshme. Ka thonë, pikërisht kjo është devotshmëria. Pra, të mos gjej Zotit ty atje ku të ka ndaluar, dhe të gjej Allahu atje ku ai të ka urdhruar. Dhe kështu pra, devotshmëria, agjerimi, është ai i cili e instalon
devotshmërinë në personalitetin ton. Dhe të nderuar vëllezër e motra, kam përmend dietarët, në këtë rast psikologët bashkohor, se njeriu për ta ndryshuar një ves të kesh, një ves të lig, i nevojitet kohë. Kohë përshtatshme për ta ndryshuar atë ves, dhe ka thonë ai koha e cila është e kërkuar, ka thonë është diku në periudha 1 mujore apo periudha 30 ditore. Dhe Allahu e ka bërë obligim muajin e Ramazanit 1 muaj rresht, 30 ditë rresht, në mënyrë që të jetë kohë mjaftueshme që neve një herë për gjithmonë të largohemi prej veseve dhe cilësive të lika. Gjithashtu, pra pej mësimeve cilat na mëson agjerimi, është durimi dhe vetëpërmbajtja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, Ramazani është muaj i durimit, wa huwa shahru sabri. Thot agjerimi, Ramazani thot është muaj i durimit, ndërsa nuk ka shpërblim për durimin përveç e xhenetit. Pra mësum atje se si duhet të jemi të kemi në vend kontroll gjuhën, dhe për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atsh, ka prej agjeruesve të cilët nuk përfitojnë nga agjerimi i tij përveç se do thot urisë dhe etjes. Pse nuk është poenta të agjerimi që të na mbetet barku i zbrazët, që të qëndrojmë pa ngrënë dhe papir, por agjerimi duhet ta përmisoj sjelljen tonë. Prandaj, nëse ti nuk je, dhe dhe nuk ka ndiku agjerimi që të jetë, ta kesh veten kontroll, që ta kesh fjalorin e pastër, që ta kesh gjymtyrët e tua të rush, të mos shikosh dikon ku të ka ndaluar Zotit, mos dëgjosh diçka që të ka ndaluar Zotit, të mos esësh atje ku të ka ndaluar Zotit, atëherë nëse nuk është në rregull kjo, atëherë agjerimi jot pa ke fituar nga agjerimi. Gjithashtu prej gjonave që na mëson muaj i bekuri Ramazanit, këtë rast agjerimi, është na mëson, na jep një vullnet të hekur dhe të qelikt. E kemi parë sa i jepet një energji shpirtërore muslimanit dhe muslimanës në Ramazan. Vetë ambienti që ka krijuar Allahu Gjeleshanu në Ramazan, të gjithë agjerojnë, të gjithë kjo ndikon që të jetë më lehtë edhe për neve, dhe i bojmë, sa do që kemi pas një dembeli dhe më herët nuk kemi qenë një pasivitet, në Ramazan të gjithë jemi aktiv dhe dëshirojmë të veprojmë punë të mira. Gjithashtu në mëson për veprave të jemi të vendosur, kur vendosim me elan një vepër të keqe, në mëson që agjerimi të bojmë ato me një vendosmëri të madhe, përshkak se neve arrim ti praktisim gjanat kryesore, e praktisim ushqimin, pijen dhe knasit, dhe kur këto gjërat e domosdoshme arrim ti bojmë, atëherë let do të arrim të largohemi edhe nga veset e këqija. Allahu Gjellëshanuhu na boft Ramazanin zbukurim të sjelleve tona. Allahu Gjellëshanuhu na boft që Ramazani, agjerimi bekuaj i Ramazanit, ta gdhen personalitetin tonë për të mirë dhe ta fitojmë një personalitet kur dalim pe i mujtë bekuar të Ramazanit më të mirë si sa që e kishim më herët. Wa akhiru da'wana en ilhamdulillahi rabbil alamin. Falëndërimi i takoft Allahut, ju falëndëroj pasaj edhe gjithë juve për vëmendjen e kushtuar në neve. Wassalamu alaikum.